Gazire, është në plan të parë. Garë për kryetar të ri të Lidhjes Demokratike të Kosovës, apo pres një garë ferë dhe demokratike? Natyrisht, në garë opcion tjetër. Gjithë kandidatet janë kolegë të mirë, janë miqë të mirë, janë kandidatë të mirë dhe delegatët e kanë shumë letë. Kanë me vendosë për njërin për neve, që dhe do që zhvillohet, kemi vazhdu me punu bashkë. Po, që po presni që do të sjellë kuvendin e ri, kuptimin që a do të arri marrë ndoshta veten LDK-ja? Kryetari i ri ka me të gjithë kryetarin e ri. Kuvendi i ri ka me të gjithë kryetarin. Gazira, po një nërë që mund urdzu kamermanët? Falenderit. Falenderit. Edhe njerë, po si presni se do të shkoj kuvendin? Unë besej shumë që kuvendi ka me të gjithë kryetarin e ri. Kjo është mandati i sotshëm, është kuvendi e zakonshëm edhe ne po përballemi në për herë të parë. Mas 31 vjetë është me një kuvend e zakonshëm pune. Kandidatet janë për t'i respektu, janë miqtë mirë, janë kolegë të mirë, janë autoritetet partisë. Dhe natyrisht unë shpresoj dhe besoj shumë që cilëdo që zgjidhet ka me mu një detyrë të ramë, po uniteti dhe puna për bashkët ka me bo rikëtimin e matë dhe kësë. Si kam të një të rishë një kandidaturës e zotit Quni? Është lajmë i ri për mu, këtë mëngjes. Do këtë kam prit. Është mundësit juve për të bërë kryetar? Është e barabartë. Nuk besoj që ishtohet mundësi, ose i e përparësi dikojna. Unë kam besu që do duhet të katër kandidatët me qenë sot në balafaqe me votë, dhe është e mirë që demokracia amran edhe të kështë funksionan. Cilat janë reformat emergjente që me tani t'i beni nëse e merë një kryesimin e Lidhjes Demokratike të Kosovës? Do të ketë nevoj urgjente që ndërhyjet në kuvendet e komunave, kuvendet e degve në i themi, në mënyrë që të pregaditë në mi për zgjedhje lokale. Kjo është hapi i parë i madhë që duhet ndërmirët, natyrisht në bashkëpunim me kuvendin dhe këshillin drejtues LDK-s, i cili është organ më i lartë. A besoni që mund ta riktheni LDK-n? A do e pranoni festën e vendosjes për takim? Natyrisht, dialogu është i vetmi mjet që LDK-ja ka. Faleminderit shumë. Kemi kryesi zotin Afti Xhiku dhe të tjerët nëse ju zgjidhni kryetar. Sigurisht që po, janë autoritetet që do të më vlerësu, nuk e pranoj edhe nuk e lejoj logjikën e refuzimit, logjikën e eliminimeve politike për shkak konkurrencës politike, që na bën vlerë, cili do të kandidon e ka vendin e vendin e vendin dhe këtë dhe nuk mundi jam mëhon as kush. Pra ju dhe të pranoni cilin do rezultat që delë nga kjo kuvend dhe pa hatër mbetje? Unë e pranoj e përqafoj edhe ku me vazhdu me njëra nësat me punu për to. Faleminderit.